Përpara se të fillojmë me videon, do juftoja të abonoheshin në kanalin ton dhe të klikoni në ikonin e ziles në mënyrë që të njoftoheni për video tona më të reja. Kjo është kura naturale me lëngun e qepës që dohet ideale për organizmin tuaj. Lëngu i qepës është një pje jo shumë e përhapur dhe me shumë gjas e pa dëgjuar. Ky lëng ka një përdorim tërësisht mjekësor fal vlerave të jashtëzakonshme që ka për shëndetin e njeriut. Me siguri, ideja për të pirë një lëng të tillë as nuk ju vjen ndër mend, por nëse vuani nga problemet me rrugët e frymarrjes, ai do të bëhet aleati juaj më i çmuar. Nëse shqetësoheni për shijen apo para aromën, këtë çaj mund ta kombinoni me kanellë dhe moll për më shumë vlera. Vlerat e lëngut të qepës janë të shumta. Ai përmban fiber, vitamin B6, vitamin C, flavonoide, kalcium, magnez, kalium, selenium dhe fosfor. Përfitimet shëndetësore të lëngut të qepës. Lëngu i qepës mund të përgatitet duke zier qepën në ujë, 4 kokra qep mesatare për 2 litra ujë, dhe më pas të pasurohet me produkte të tjera. Lëngu i qepës për pastrim. Përbërësit e qepës ndihmojnë vitaminën C që të largoj toksinat e dëmshme nga organizmi. Aminoacidet e këtij lëngu ndihmojnë nxjerrjen sa më të shpejt të substancave të dëmshme nëpërmjet urinës. Shëndeti i zemrës. Sipas të dhënave, konsumimi i lëngut të qepës ndihmon në parandalimin e mpiksjes së gjakut, një nga arsyet kryesore të shfaqjes së sëmundjeve të zemrës. Ky lëng ndihmon në uljen e ndjeshme të kolesterolit, një armik i njohur i zemrës. Diabeti. Lëngu i qepës luan një rol të rëndësishëm në trajtimin e diabetit. Sipas të dhënave, mineralet që përmban ky lëng përmirësojnë aktivitetin e insulinës në largimin gradual të sheqernave nga gjaku. Së dyti, flavonoidet tek lëngu i qepës ulin nivelin e lartë të glukozës në gjakun e njerëzve të cilët janë të prekur nga diabeti i tipit 2. Kolla. Përmbajtja e sulfurit tek lëngu i qepës ndihmon në shpërbërjen e sekrecioneve dhe lehtëson kollën. Kësaj, ky lëng rekomandohet shumë kundër sëmundjeve të rrugëve të frymarrjes. Astma. Lëngu i qepës shërben për të parandaluar dhe për të trajtuar probleme si astma, sepse është i pastur me flavonoide. Ai qetëson muskujt e rrugëve të frymarrjes. Imuniteti. Pirja e rregullt e lëngut të qepës i bën mirë imunitetit. Ai është i pasur me vitamin C, e cila lufton bakteret dhe virozat. Nëse jeni sëmurë dhe pini lëngun e qepës, do të vëreni se shërimi do të jetë më i shpejtë. Tretja. Fal fibrës, lëngu i qepës e bën tretjen më të lehtë dhe më të mirë. Fibra përmirëson lëvizjen e zorrëve dhe nxit rritjen e baktereve të mira. Pesha trupore. Flavonoidet tek lëngu i qepës përmirësojnë metabolizmin dhe ndihmojnë në djegjen e yndyrnave të tepërta. Në këtë mënyrë, konsumimi i vazhdueshëm i lëngut të qepës pengon shtimin në peshë. Flokët dhe lëkura. Vitamina C te lëngu i qepës stimulon formimin e kolagjenit, ndërsa vitamina E shmang dëmtimin nga ekspozimi ndaj radikaleve të rrezeve ultraviolet. Mineralet nga ana tjetër janë shumë efikase në parandalimin e akneve dhe në forcimin e flokut. Vlera të tjera të lëngut të qepës. Lëngu i qepës është i mirë kundër gripit, dhimbjeve të barkut, përdendsinë kockore, cilësinë e gjumit dhe shëndetin e dhëmbëve. Kjo është kura që ju mund të bëni nga qepët. Kjo është një kurë vjetër naturale e cila është e njohur gjerësisht për të mirat që i sjell organizmit, në veçanti
Shkrirje së dhjamit të tepërt në trup. Përgatitja e kësaj kure është shumë e thjeshtë, vetëse kërkon pak durim, pasi zgjat 30 ditë. Më pas, ajo ndërpritet për një periudhë 1 apo 2 mujore dhe më pas mund të niset sërish për një tjetër periudhë 30 ditore dhe kështu me radhë. Ndonse njihet për shkrirjen e yndyrnave të tepërta, përfitimet janë të gjithanshme për të gjithë organizmin. Kjo është një mënyrë se si ju mund ta përgatisni atë dhe ta përdorni, si dhe përfitimet që keni prej saj. Uji I qepës është I pasur me vitamin C, vitamin B6, acid folik, shumë edhe kalcium, magnez, hekur dhe fosfor. Të gjitha këto vitamina dhe minerale përmes qepës mund t'i konsumoni në një gotë të vetme. Uji I qepës. Si ta përgatisni dhe ta përdorni? Ju duhet një kokër qep, të cilën në mbrëmje duhet ta qironi nga lëkura, ta ndani në 4 pjesë dhe të 4-ta pjesët duhet t'i vendosni në një enë me 250 ml ujë. Lëreni në temperaturë ambiente përgjatë gjithë natës dhe pijeni të nesërmen esëll në mëngjes pasi t'i keni hequr pjesët e qepës. Pra, duhet të konsumoni vetëm lëngun dhe më pas mund të vijoni të konsumoni mëngjesin. Uji I qepës jo vetëm që do ushqej organizmin me vitamina dhe minerale, por njëkohësisht do të nis gradualisht të shkrijë dhjamin dhe yndyrnat e tjera në trup. Por nuk janë vetëm këto përfitimet nga uji I qepës. Ju gjithashtu keni përfitime të tjera shëndetësore. Ajo përmirëson tretjen dhe forcon zemrën. Uji I qepës përmirëson tretjen falësasisë së fibrave që ka. Nxit rritjen e flokëve dhe redukton zbokthin. Uji I qepës është I jashtëzakonshëm për shëndetin e flokëve. Falëpërmbajtjes së sulfurit, I cili është një nga ushqyesit më të domosdoshëm për flokë. Ne ju këshillojmë të aplikoni ujin e qepës në flokë dhe skalpin e kokës 2 herë në javë për 2 muaj dhe do të shihni rezultatet e rritjes e flokëve dhe shëndeti I tyre. Ajo gjithashtu ndihmon në largimin dhe parandalimin e zbokthit. Për këtë problem, mjafton që më pak pambuk të lyeni me ujin e qepës të gjithë skalpin e kokës, ta mbani për rreth 10 minuta duke masazhuar dhe më pas mbuloni pjesën e flokëve dhe të skalpit me një peshqirë dhe mbajeni për 20 minuta. Shpëlani të gjithë kokën dhe lajni me shampo si zakonisht. Kjo është një formulë tjetër për përgatitjen me qep për diabetikët. Merrni një kokër qep dhe ndajni në 4 pjesë. Pjesët I hidhni në një kavanoz të mbushur me ujë të pastër, rreth 200 ml. Mbylleni kavanozin dhe e lini të qëndrojë për rreth 8 deri në 10 orë në një vend të errët. Në mëngjes, tretësira e fituar kullohet dhe pihet esëll. Pirja e saj duhet të bëhet brenda 10 minutash dhe përsëriteni këtë për 40 ditë pa ndërperje. Disa bimë të tjera, të cilat ju mund t'i përfshini në dietë së bashku me lëngun e qepës, janë bima menergjik, mendra, fara kopre, kanella, boronica, pjepri I hidhur, hudhra, hithra, argjinarja, gjethet e ullirit, shafrani, gjensen, uj nga bajamet, lëng nga pjesa e bardhë e brasit, lëng qepe të shtrydhur, çajra të ndryshëm bimor, lëngje perimesh, frutash dhe pini ujë mjaftueshëm. Nëse doni që këtë lëng ta përdorni edhe kundër kollës, kjo është një recetë shumë e thjeshtë. Përbërësit: një qepë e madhe, mjalt. Përgatitja: prisni një qepë të madhe në copa të vogla dhe vëreni në një kullorse të imet metalike si të çajit. Shtypni copat e qepës mbi kullorse dhe përfitoni lëngun e saj. Një mënyrë tjetër është të grini qepën
në mikser dhe më pas ta kolloni. Lëngun e përfituar përzjeni në sasi të barabarta me mjaltin. Lërini për rreth 4 orë në kavanoz në mënyrë që të përzjen më mirë. Pini një lukë çaj nga kjo përzjerje 2 herë në ditë për disa ditë. Vlerat e lëngut të qepës janë të shumta.